4 persona me rekorde kriminale do të duhet të deklarojnë pasurinë. Oficerët e operacionit Forca e Ligjit i kanë dërguar formularin e deklarimit të pasurisë personave të dënuar për vrasje, trafik droge dhe organizatë kriminale. Në sidën e OFL-s këtë të martë janë shtetasit Astrid Gjoni, Shaban Zenaj, Petrit Sulejmani dhe Esat Mehmeti. Astrid Gjoni është banues në Divjak i dënuar nga gjykata e Lushnjës për vrasje dhe në Itali për veprat penale, pjesëmarrje në organizatë kriminale dhe shfrytëzim prostitucioni. Shtetasi tjetër që duhet të deklarojë pasurinë është Shaban Zenaj, banues në Fier, i dënuar në Itali për veprën penale bashkëpunim kriminal me qëllim trafikimin dhe shitjen e lëndëve narkotike. Zenaj është arrestuar në vitin 2015 në Vlorë, ndërsa ka qenë i dënuar me 14 vite burg nga gjykata e Milanos. Ndërsa Petrit Sulejmani, banues në Fier, është dënuar nga gjykata e shkallës së parë për krime të rënda në Tiranë për veprën penale trafikimi narkotikëve i kryer në bashkëpunim. OFL i ka dërguar formularin e deklarimit të pasurisë edhe Esat Mehmetit, banues në Fier, për të cilin gjykata e shkallës së parë për krime të rënda në Tiranë ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për kryerjen e veprave penale prodhim dhe shitje narkotikësh, trafikimi narkotikëve, pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, organizata kriminale dhe kryerja e veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal. Këta individ, si subjekt i ligjit special, duhet të përgjigjen me shkrim brenda 48 orësh të gjitha pyetjeve të OFL-s dhe më pas përgjigjet e marra do t'i dërgojnë SPAK-ut për veprime të mëtejshme.